Jemi rikthyer në studio, po flasim për ngjarjen e rëndë që na ka përmbledhur të gjithëve mbar shqiptarin, vrasjen e Liridona Ademajt, nënës së dy fëmijëve në Kosovë nga një krim i planifikuar nga bashkëshorti i saj, babai i dy fëmijëve. Ndërkohë, ata janë të gjithë të arrestuar dhe presim që prokuroria e Kosovës të na zbardhë më shumë detaje. Ndërkohë, zoti Romano, dua ta nis me ju këtë pjesë të dytë. Ju folët në pjesën e parë si avokat, si jurist. Edhe them adje, unë nuk do ta merja përsi për një të mbroja, pra një klient të tillë, sepse të duket e rëndë kjo si ngjarje. Po nëse do ishe prokuror, si do ta hetoje këtë ngjarje? Do shikoja përveç pistave që u prekën në panel, do shikoja edhe një pistë tjetër, që është shumë e rëndësishme. Do më lindin dyshime shumë të mdhaja për faktin që një familje shumë e konsoliduar me aktivitete tregtare në një vend të huaj, që është Suedia, me aktivitete tregtare të suksesshme, të cilat gjenerojnë dhe të ardhura shumë të mjaftueshme për të jetuar një jetë jashtëzakonisht shumë të mirë në Suedi, të ktheheshin në Kosovë. Pra, do ta shikoja pak më gjërë çështjen e kthimit. Do të thënë, cili është shkaku që ti kthehesh në mënyrë të menjëhershme nga Suedia, ti në shtetas i Suedis, me aktivitete tregtare atje ti kthehesh për të jetuar në Kosovë. Për blerjen e dhe menjëherë sapo ndodh kthimi në Kosovë, fillon dhe agravohet gjendja familjare, rëndohet deri në ardhjën e kësaj pasoje. Pra, këtu tash do më shkonte mendja që nuk kemi të bëjmë me moralin. Nuk kemi më të bëjmë më edhe me gjendjen ekonomike. Pra, këto të dyja bien poshtë për mua, po të isha unë prokurori. Unë do të shikoja, që Naimi pas ka një problem jashtëzakonisht shumë të madh me ligjin në Suedi, të cilin kërkon që ta fshe në Kosovë dhe kur gjendja bëhet shumë e rënduar, gjendja psikologjike, familjare bëhet shumë e rënduar, në familje, kërkon që t'i mbylli gojën bashkëshortes. Dhe rruga më e mundshme e kërcënimeve që mund të marri nga bashkëshortja është që kryej këtë ngjarje. Tashi, një pist, ka probleme me ligjin në Suedi. Mund të ketë probleme me ligjin, pra mund të ketë një ngjarje që të ketë ndodhur në Suedi, të cilën ai ka kërkon e ke alibim apo ke informacion? Nuk e kam informacion, këtë e kam, a më pyetët, juve më pyetët si do ta bëja nëse do të isha prokuror. Pra, një nga pistat që do të hetoja është edhe kjo. Tani, fakti që prokuroria qëndron hermetike për këtë çështje, unë mendoj që prokuroria duhet ta ketë marrë në konsiderat këtë çështje, sepse dy në shteta suedez që vinë në Kosovë dhe nuk shkojnë më në Suedi, ke aktivitetet tregtare në Suedi. Do të thënë, si ke lënë këto aktivitetet tregtare në Suedi, aktivitetet tregtare të cilat të kanë dhënë të ardhurat të mjaftueshme, shumë të mira, dhe ti ke ardhur në Kosovë. Për çfarë ke ardhur në Kosovë? Se kjo është e pa kuptueshme. Dhe ngjarja ndodh pikërisht në Kosovë. Ta ngre dhe unë një pyetje këtu? Pyetjet mendoj që dolën shumë pyetje tashi. Me këtë që the ti tani, mos vallë ndoshta në Kosovë është më lehtë të kryesh një krim në Kosovë, në Shqipëri për shkak kriminalitetit. Pra është më thjesht që nëse ke ndërmend ose planifikon të bësh një krim, është më lehtë ta bësh këtu. Unë si prokuror do të mendoja, që kthimi në Kosovë ka ardhur për t'ju shmangur një përgjegjësi penale në Suedi dhe më pas i ndjer i kërcënuar nga ky fakt penal, të cilin nuk e ka treguar, por që e di vetëm një person, kërkon edhe në pretekstin e moralit, kërkon edhe ta mirë. Shikoj, vetëm një sekond, vetëm të më mbaroj.